Nevojën në aktiviteteve të komunës së Gjilonit për shënimin e 28 nëntorit, ditës së flamurit, gjithsesi 104 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, sot është bërë inaugurimi i muzeut të qytetit në të cilin e ruhet tradita e lashtë e gjeneratave tona. Në ceremoninë inauguruese veç tjerash është bërë edhe një përshkrim i aktiviteteve të qendrës rajonale në grumbullimin e eksponateve e artefakteve, derisa është hapur edhe dera për publikun e gjerë, ndërsa është bërë ditur edhe puna e përkushtuar e zyrtarëve të muzeut dhe institucioneve komunale. Në fjalën e tij, kreu i komunës Lutfi Haziri, pasi ka nënvizuar rëndësinë e muzeut në ruajtjen e artefakteve, ka theksuar se rajoni i Gjilonit është një thesar arkeologjik i pazbuluar që determinon nevojën për punë të vazhdueshme në zbardhjen e sekreteve të historisë sonë të çmuar, derisa ka pasqyruar edhe domosdoshmërinë e ndërtimit të muzeut dhe institucioneve tjera kulturore. Kjo shtëpi do të grumbullon artefaktet edhe gjithçka që lidhet me historinë dhe me trashëgiminë që Gjilani dhe regioni Gjilanit e ka. Natyrisht ne jemi paveçum nga pjesa tjetër e Kosovës sepse jemi në thesar arkeologjik i pazbuluar, në cilën do të punojmë shumë dhe në cilën do të me uzbar dhe më zbuluar jashtëzakonisht shumë. Besojmë se toka e ruan sekretet e të kalumës dhe historisë sonë të çmuar. Ky 28 nëntor dhe ky muzej i qytetit dhe i regionit Gjilani tashmë ruhet apo janë gardian kësaj të mire vetë zyrtarët e qendrës trashëgimisë regionale. Haziri mëtej ka shtuar se ky përvjetor do t'i dedikohet kolosit të madh, kryengritësit i Idris Seferi dhe gjithë luftëtarve tjerë, derisa ka shtuar se me nderimet më të larta këtij kolosit të veprave të mëdha do t'i jepet trajtimi i merituar. Janë që këtë përvjetor të madh të 28 nëntorit ta konfirmojnë edhe njëherë, komuna Gjilanit ja dedikon kolosit të madh, kryengritësit të madh shqiptarëve Idris Seferit. Cila nga ky të to nëndorë, deri në nëndorë e nashëm, ne do t'ja përkushtojmë këtë vetë, këti kolosi, këti kërëngrici, dhe gjithë bashkë luftarëve ti. Do të kërkojmë fakte, do të kërkojmë dëshmi, do të zbarmi edhe me shumë historinë e ti dhe të luftarëve ti. Do të ndërtojmë shtatorin e ti në qendër të Gjilanit. Do të bëjmë rivorimin e ti në varrezat e herojve, nëse na lejojnë familje. Dhe do të bëjmë dërimet më të mëdha sepse u bën mbi 100 vjet pavarësi dhe me tutje ky kolos i madh nuk është radhi dhe nuk është në vendin e merituar të historisë dhe të lavdisë që vetë me krismën e pushkës dhe me kryengritjen e ka bërë jo vetëm çlirimin e Gjilanit dhe të rrethinës, po edhe të kryeqytetit të vilajetit Kosovës në atë kohë që ka qenë Shkupi. Ndërsa Gjilsen Berisha, zyrtare në muzeun rajonal të Gjilanit, pasi ka bërë të ditur për bërjen dhe trajtimin e lëndve muzeore, si atyre arkeologjike, po ashtu edhe atyre etnologjike, ka theksuar se zyrtarizimi i sotëm i muzeut me eksponatet e ekspozuara ka qenë edhe kontributi atyre që kanë dhuruar ato, derisa ka specifikuar se pjesa dërmuese e eksponateve është nga treva e Gjilanit dhe komunave tjera të rajonit të Anamaravës. Muzeu që sot përurohet, apo bëhet hapja zyrtare, përbën lënd muzeore edhe nga arkeologia, po edhe nga etnologia. Kështu që për një kohë mendoj relativisht të shkurtër me vullnetin shumë të madhë edhe të punëtorve të qendrës rajonale, por sidomos të dhuruesve, kemi arritur që sot në këtë fest të madhe të bëjmë zyrtarizimin e muzeut. Të gjitha janë vullnetare, gjitha eksponatet, qoftë ato arkeologjike, edhe këto etnologjike, të gjitha janë vullnetare. Duke shfrytzuar ndejat e ndryshme, duke shfrytzuar, po duke njoftuar se do të hapet muzeu, edhe normal që është dashur diken ta bindë dishpak më shumë, po dikush shumë letë i kanë dhënë gjërat të cilat i kanë pasur në shpirt. Në fund të ceremonisë zyrtare të hapjes është bërë dhe zbulimi i pllakës së muzeut, derisa janë prezentuar artefakte e eksponate të shumta, madje nga periudhat të hershme, të gatshme për të pritur qytetarët vizitor, por edhe turist të huaj.